Prandaj periudha e hershme e mëngjesit, sikur se jemi tani në këto çaste, është periudha më e begatshme e kërkimit të riskut. Më njëherë pasi që falet namazi, pasi që adhurohet Allahu përmes dhikrit përcaktuar pas namazit, atëherë kërkohet furnizimi, kërkohet risku. Sepse pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna ma burikat ummati fi bukuriha." I është dhënë ummetit tim bereqeti në mëngjesin e saj. Pra në mëngjes është bereqeti më i madh. Nuk themi se s'ka bereqet edhe në pjesë tjera ditës. Ka, por kapitali më i madh i bereqetit, sidomos për furnizim, arrihet mëngjes. Prandaj njerëzit që kanë prirje me organizu jetën hershëm, me dalë, me aktivizu herët në mëngjes, ata zakonisht janë më të freskët në jetë, janë më të begatshëm, më të bereqetshëm, edhe nënat tona e dini shumë mirë, në mëngjesin e hershëm dilnin, i pastronin oborret, shkëlqente vendi, aroma e këndshme vinte në gjitha anët, pra kjo nostalgjia që jemi rrit me të. Pastaj baballarët tanë kanë dalë që në mëngjes herët ka kërkuar riskun. Ne jemi rrit këtë frymë. Ne jemi rrit këtë frymë. Edhe dim që çfarë bereqeti kemi pas, ndonë se kemi jetuar në rrethana shumë më të vështira se sa sot. Pra ekonomikisht po flas, kemi qenë shumë më të rënduar se sa sot, por bereqeti ka qenë më i madh. Ndërkaq sot fatmirësisht ekonomikisht nuk qëndrojmë keq. Jemi shumë më mirë se sa që kemi qenë më herët. Edhe jemi në liri, edhe jemi në mirësi të shumta, por nuk është ai bereqet që ka qenë. Nuk është ai bereqet. Pse? I kemi çrregulluar prioritetet në jetë. Edhe na ka humbur disiplina që e kemi pa tek modeli paraardhës, tek modeli i prindërve tanë. Sot ditën ma shumë flihen, sidomos tek të rit, ditën flen, natën rrin qut. Pra është çrregulluar komplet sistemi i jetës sonë. E Allahu përmes kësaj pjese të ajetit po na tregon që ne duhet t'i përmbahemi disiplinës jetësore. Nëse dëshirojmë bereqet, oli tukmilu al-idda, që t'i plotësoni ditët tuaja, pra ju duhet t'i plotësoni ditët tuaja. A bën me elon Ramazanin parë koha, s'bën me elon. A bën me nis parë koha, s'bën me nis. Pse? Çdo gjë e kërkon disiplinën e vet. A bën me bë bajram para kohë, s'bën me bë. Ama fes, po du mu gëzu, edhe gëzimi e ka kohën e vet. Çdo gjë e kërkon edukatën e vet.